Nesturi, ky është personi se ndoshta e njeh më mirë, Petro Gjikuria dhe çfarë lidhje ka edhe me personin Gjikurinë e famshëm me të cilin opozita e ka sulmuar pafund si një nga njerëzit biznesmenët pranë qeverisë. Kan lidhje farefisnore apo jo? Me sa di, duket se po, janë kushuri, po zoti Petro Mtan është kushuri dhe me zotin Bileri. Nuk është një problem. Pra është një pasaj aty përzihen. Aty përzihen. Kështu që nuk është ky thelbi. Gjithsesi ajo që kjo është gar e vërtet apo ka lëvizje në prapa sken politike? Realisht ka pasur shumë lëvizje, edhe të paktën në informacionet e mia u ishte një u përfol si një nga kandidaturat, nuk mendoj se do të ishte paktën ke zoti Gjikuria Petro, pra, Peter, si quhet në Amerikë. Masiero, ka, pra, cila është... është shtetës Amerikanë. Është shtetës Amerikanë, po. Dhe nuk e di a ka shtetësin shqiptare, po jo, dhe nuk e di se si do pareqitet, pra. Jo, po se pa dhe si shqiptare, s'ka një do në dote, qatua. Nuk e di, janë duhet duhet sjaru të sa elemente. Por, realisht me ndoje se do t'ishe një, edhe në qëmë se do t'vinte nga diaspora, me ndoje se do t'ishte një figurë më përfaqësuese, ka plot intelektual të cilët mund të vinë. Mendoja që ky paktën ky nivel përfaqësimi. Duket se ka problematika të tjera, faktikisht edhe brenda vetëm Omonias ka probleme lidhur me çështjen e trashëgimisë se kush do ta ketë Omonian. Dhe si duket zoti Petro Gjikuria duket si i pa rrezikshëm për të vënë dominancë, për vënë diskutim dominancës e zotit Beleri në Omonia. Po thua, është gjedhur një kandidatur që nuk i prish pun planeve të bëna Omonis. Nuk i prish pun Beleri. Pra kemi të bëmi kalkulim që do të thotë është një kandidat humbës në këtë vështrimin tuaj? Për deri sa nuk rezikon asë kënd. Mund t'i bashkoj gjithë në sturë dhe mundim. Dhe fiton pa dhe qa problemi ka. Problemi ajo që shikoj unë edhe të paktën edhe nga informacionet që ka, është që zoti Gjikuria, pra do tjetë thjesht kandidat i Omonias, apo do tjetë kandidat i gjithë opozitës së bashkuar. Ka shumë element cilët e vënë në diskutim dhe e shumë të dyshim të faktin që vërtet për doja, apo pjesët e tjera të opozitës, do të mbajnë qëndrim pro kandidaturës mbështetës ndë e zotit Gjikuria. Më lërë të ashtjeloj. Këtu ka shumë element. Spari kemi pasur edhe brënda pëdës, kemi pasin lejtë të rysnijet, paktën ngarkesa politike që mori vështetën dhe zotit Beleri, dhe kënë në këtë aspekt edhe shumë deputet partijës demokratike u shprejnë që ishë një zjedhe gabuar. Kandidatura në fjalë nuk është se ka kaluar si temi filtrat, si filtrat duke marrë dhe mendimin dhe aprovimin edhe të partijës demokratike për dënë një aprovim të senatyra. Di që doktori jo zotë Ali Mehmeti ka bërë kontaktet e ti për të kandiduar personaje që kanë qenë dhe titular brënda partijës demokratike, titular të rëndësishëm, shtetëror. Do? Për të kandiduar në emër të partijës demokratike. Po, dhe kush e ka penguar? Dhe, por, është një çështje në diskutim që ende është e paqartë. Pra, në rastin aktual, nuk e dim ende, nëse do tjetë një kandidatur nga partijë demokratike, apo jo, si shë mund ketë edhe kandidaturat tjera, sepse po përflitet, edhe brënda partijës demokratike, ti marës, ka një loj përflitet, pak nëjësie për faktin për në mbështetu kandidaturët e Omonias, dhe nuk është sudi dhe elementit tjetë që mund të ketë, nëse nuk do të ketë, një kandidatur zyrtare nga anë e Partisë Demokratike, të më veçme nga zoti Gjikuria, mund të ketë edhe një kandidatur e cila mund dali dhe si kandidati përbarë. Edhe kjo është shumë diskutueshme. Pra, kemi të bëjmë element cilët janë ende në përvime sipër, por që kjo kandidaturën vetë du më skaluar në gjithë filtrat e atyre që janë aleat e tjerë, duket si më tepër si një kandidaturë që më së tepërmi konturon problematikat e brëndshme që ka Omonia atje lidhur me ato që farë është trashëgimia e influencave
Zotit Beleri. Mos është luajtur edhe me këtë logur me që vjen nga SBA, është një lloj mbështetjeje që vjen nga. Ne bie tien dy avancinja, tu se njëri është nga Gjirokastra e tjetri është nga Amerika. Asnjëri s'është nga Imara. S'ka të bëjë ajo. Ka, ka ajo. Pjesë e Imarës. Ka, duhet të jenë, duhet të jenë banor të Imarës që të urdhë. Të Imarës për çfarë? Ju të jenë banor të Imarës për të qendër kryetar bashkie. Jam, jam. Të aspekt tjetër, po. Gjithsesi ka plot ka plot intelektual cilët po pse po shko ti kandidon tropojë burr atë me çka ka kshu puna. Jo, jo, nuk po si. Po mirë për çatë mund. Deputetët kanë pa merak lëvizje. Kanë filluar të lëvizin tani deputetët. Jo, jo, e kisha rasti të qashë. Neymar nuk u gjet ka asnjë figurë, po njëri u merr ka nga Gjirokastra, tjetri si ka nga Amerika, këtë fash.